Një farë Vesel Zymeri i Likovcit, ish kon mjeshtër i shpijave. Marojke shpija edhe është adet kur t'ja qesin kulmin, mi qitë do bakshishe aty. Peshkire, çorape, Besa edhe naj këmishe. E Veseli kur e kryn një shpi atje tu ja qitë kulmin, ja qesin ato bakshishe, po ja kishin pa qitë edhe një këmish barishuke, p'ju thojka Ndrenica, demek e qinisme. E masanej del atij një punë me shku dikun, një farë neje aty të burrave, P'i thojnë do, qysh bre Vesel e ki vesh këmishën barishuke? Këmisha e qinisme s'është për ty, ajo është për t'ri. E, tha vallaj, thesin e lypsit, tha mos e kqyrni se aty ka turlifarë buke. Qysh t'ja u dhojnë hallku? Edhe neve mjeshtërve qysh t'na i dhojnë bakshishet na qashtu i bajmë.